Të dhënat mesazhin tem çka s'mujta me dhënë. Ka kriju i farë marrëdhënie me Shkëlzen që ti nuk e di. As që është mes meje dhe Gjestit. Çfarë keni bo? Kena kriju i farë marrëdhënie që është mes meje dhe Gjestit, pa pa kërko tjetër. Këtu. S'ta dish ti. Ja doli ndërmjetësja burrë tash Egli. Ja, s'kena pas ndërmjetës ne. Unë normal që kom pas detyrime me respektu prej Eglit, po e kom respektu edhe për djalë. Mërzit burrë, kesh pak burrë, kesh burrë se sa funi botë se burrë. Jo, jo, nuk është fundi botës. Pse apo më sheh që jam fund bote? Po po të shoh pak si të mërzitën burrë, si po e merr për normal, normal për mua nga që jam mërzit. Po jo të mërzit që që doni me pa ju. Si s'jam. Halal ko. Lexoj që atje. Eglo. Egli. Do ta ndryshojmë. Kam lexu ka herë. Do ta ndryshojmë nesër Egli. Unë s'e prisja atë reagim prej teje, Gjest. Me thënë drejtën. Çfarë reagimi? Çka çfarë reagimi? Më tepër që vazhdove rutinë. Po dhe? Po. Unë s'e prisja, jam i zhgënjym. Se ça prite? Po ta them. Ça prite? Me e lënë atë, me dalë, me pi cigare, po me marrë kontra. Pa, e që kjo është folja që unë s'bëj skena, që është nina e bëj. Jo, nuk po them për skenë. Ti shumë mirë që e bëre siç e ndjeve. Fakti që e bëre siç e ndjeve, tregoi për mua po diçka. Po ka kohë për mu. Jo, për mua tregoi diçka. Jo, për ty tregoi, po për mu ka kohë. Në rregull, ti mund thush çfarë dush. Po për mua tregoi diçka. Për mua ka kohë. Unë nuk po them bëje fake. Jo. Unë e bëj buken, unë e bëj buken edhe jam chill. Je chill, Okej, qesh. jam chill, jo qesh, jo qesh. Edhe vi që humor jo, me jo, Olën, jo, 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 i pash gjithë, i kam jo parë chill, gjithë. e di mrena Po që edhe shkojna, mos kështu, ta edhe nisi. kështu s'ka burrë se E di mrena, për çdo sen kom shpjegim, mos ta e nisi. vetmja gjë Shpjegim, burrë. teori. Aldo, se edhe ky Unë shoh veprimet me po. fol drejtën e shpirtit, ky gjanat ja ka bë qarta, për atë zot se se kena qef na S'ka lidhje më qartë Me pa qartë, qysh iku gjë, më, Kena iku nevojë tjetër. analizën tonë këtu. Po iku tjetër tash, iku tjetër, flasim po për iku analizën. pra. Pseudo analizën tonë Nuk nuk e kena kalon, nevojë nuk e fare kalon këtu. ky vëlla, nuk e kalon ky Hajde bi. burr, shyqyr se u gëzove ti, shyqyr Jo, se s'u iku gëzova ajo. hiç, vëlla, që çfarë gëzume. Po të paktën e morët vesh që e ka dashur.